Partisa, një nisje në mënyrë e dur për ju dhe për vllaznin për fazën e dytë të kampionatit. Dy gola në ndeshjen e parë besoj që është një debutim që secila futbolliste do të kishte ndruar. Këto gola ja dedikoj personalisht familjes tam dhe ekipit KVF Malisheva, ku ata më kanë rritur dhe kanë zhvilluar posaçërisht trajneri Valmir Krasniqi që është marrë me mua. Vllaznia ja uroj këtë fitore dhe shpresojmë që të arrim titullin kampion pse jo për të herën 11 së bashku. Një dedikim për familjen, pse në fakt ishte në tribunë sot. Po, familja ime është pranë mie këtu dhe besoj që ajo ka faktori kryesor pse unë kam shumë me pas rezultatet. Një presidenti i Vllaznisë Lazar Matija në momentin e prezentimit ka theksuar që Fortesa Berisha do të jetë zëvendësuesja e Megidoçit. Pra keni marrë përgjigje për të zëvendësuar një emër të madh të futbollit shqiptar. Për mu, Megi nuk mendoj që kam shumë me zëvendësuar perfekt, ok, ajo, po unë do t'i premtoj 100% shën tema, dhe besoj se kam shumë me bë të paktën sa do pak punën e Megit, ta dëshmova edhe sot, pse jo. Tash unë është dy gola në lojën e parë, pa të mrosë që mujta me bë më shumë gola, po fatisisht unë në temë, kështu që shpresoj lojën tjetër të bëj më shumë gola, pse jo. Ka një objektiv Berisha për golat në këtë kampionat? Nuk më me pas objektiv se kam marrë gjysë sezonit, është veç huazim, po shpresoj pak në të mujta ofrojmë gola shënuesis më të mirë. Me njëherë, tek kombëtarja e Shqipërisë do të jeni që nesër e grumbulluar. Por si futbolist e Vllaznisë, jo e Malisheves. Është ndjenjë ndryshe si futbolist e Vllaznisë, se qikat e një, edhe jam zbashku me tonë kombëtare, po nuk e mohoj se ndjenjë e mirë kohë dhe kur jam kohë me ekipin e Malisheves, se kam trajnerin gjithmonë opër atë dhe më ka përkros gjithë. Për të mbillur, kjo fitore sot më është një shtysë më tepër drejt trofeut kampion? Pa tjetër që po, kjo ishte një prej lojve kryesore, pa në jenë smukë në ndështarë tjerë, po besoj që jena shumë ofër titullit 11 kampion me këtë loj. Falënderit. Falënderit shumë.